fshati u bëshati spor, e tillë nuk mbeti edhe xhamia. Nga brenda saj, ezani nuk mungon në ditën e bajramit, ku banorët e Dunavës së Gjilanit bëjnë rrugën malore e rikthehen për t'u falur aty. Është një bamirësi e madhe që njerëzit pra në festa si dëmës më u këthyje edhe më panë me zveti, me kry një urën Zotit, me fa një bajram, me fa një gjëma, me pas një vend takim edhe më u taku këtu, më njoftë me zveti. Vetë se kjo xhami ka vlerë të madhe edhe për emrin që ka. Ky vend takim është i rëndësishëm edhe për emrin që mban, se bashkë në këtë vend, në këtë xhami, ka fort xhama edhe Molla Idris Xhilani, një hoxh, një patriot i madh, pra edhe fetar, edhe kombëtar. Këtë emërtim objektet fetare këtu nuk e morën pa shkas. Pleç kanë treguar edhe përmes bashkisë islame, thonë se kur u ndërtuan para kësaj here kje xhamia, këtën se ka qenë edhe për parat, u konë iniciatorë, u konë Molla Idris Xhilani, e kështu që ja kanë danë edhe emnin. Kjo është një prej arsyeve pse këta gjemat linjë thonë se ndjen të përmbushur të falen këtu. Edhe pse tani nuk është asë një banor këtu, pa e shumë si obligim me orë në shatin të unë dhe mu fonë këtë gjamië që është e shajt për ne i ves, sepse edhe mbo në emnin e Molla Idris Xhilanit. Ne i kemi kaluat disa gjami në qytet, në përfshatra, por vendlinja është e ka atë fushën magnetike të veçantë dhe si e tile bënd të veçantë edhe falen në namazit të bajramit. Këtë përjetim mua bartën edhe të vegjilve. Këtu në dina ma mirë se edhe që një prendve dhe këtu e kena tokën. Pas faljes së namazit të Fitr Bajramit, këta përhajret me njëri tjetrin i shoqëruan edhe me ëmbëlsira të bëra gati për ta.